Shteti shqiptar kërkon ekstradimin e dritan Recepit pas arrestimit të tij në Istanbul. I konsideruar si baroni i trafikut të drogës nga Amerika Latine drejt Europës, dritan Recepi është vendosur në kodin e kuq ndërkombëtar. Ai do duhet të jap llogari për disa krime në 4 shtete të ndryshme. Ministria e Drejtësisë bëri të ditur se sot dosja e tij me kërkesën për ekstradim i është dërguar Ministrisë Turke të Drejtësisë. Në bazë të kërkesave të paraqitura nga SPAK dhe Prokuroria e Përgjithshme në datë 16 dhe 17 nëntor.